Këtë video duke sfiluar një lloj si në një pasarel të shpërndara disa muaj më parë në TikTok, gati e kushtuan karrierën gjyqtares së Elbasanit Enkeleda Kapedani. Në atë kohë këshilli I lartë gjyqësor pranoi kërkesën e inspektoriatit të lartë të drejtësisë për ta pezulluar nga detyra, ndërsa do të vijonte mëtej me hetimet e çështjes deri në një shkarkim të mundshëm nga sistemi I drejtësisë. Por pavarësisht reagimeve mohuese të fillimit, Kapedani u ndje thellësisht e penduar në lidhje me rastin, I cili u bë viral gjithandej në rrjetet sociale. Kur kanë kaluar rreth 8 muaj nga skandali, tashmë një marrëveshje është firmosur prej saj dhe ILD-s, çfarë nënkupton në marrjen e një mase disiplinore relativisht të butë. Në 30 shtator të vitit të kaluar, Enkeleda Kapedani u drejtua ILD-s me një kërkesë për marrëveshje, përmes së cilës pranon shkelje disiplinore, kërkon falje dhe e gjdor nga posti zëvendës kryetare së gjykatës së Elbasanit. Kjo kërkesë u mor parasysht nga ILD dhe masa disiplinore që është firmosur për Kapedanin është pezullim nga detyra për 6 muaj dhe për gjatë kësaj periudhe do të paguhet me pagë minimale. Gjyqtarja ka pohuar se në çastet e para është gjendur përballë një presioni shumë të madh psikologjik, familjar, mediatik dhe institucional që ndikuan edhe në aftësinë e saj për të perceptuar realitetin dhe mënyrën e reagimit. Periudha e pezullimit deri më sot I ka shërbyer për të reflektuar thellë rreth situatës dhe të ndjej një peshë përgjegjësie dhe përgjegjshmërie për atë çfarë ka ndodhur, duke e bërë më të kujdesshme në jetën e saj private.